Influencerja njohur meksikane qëllohet për vdekje së bashku me të dashurin në makinë. Mëngjesit të mërkurës rezultoi një tragjedi për influencuesen Vjelka Pulito dhe partnerin e saj, duke u vrarë nga personat armatosur. Sipas videos shqetësuese që ka qarkulluar, çifti ishin gati të dilnin nga vendi takimit me automjetin e tyre, kur u qylluan nga personat armatosur në një makinë gri. Pamjet tregojnë qartë momentin kur njëri prej sulmuesve zbret nga makina gri dhe i hap zjar pa dallim ndaj çiftit, duke i marrë jetën brutalisht dhe pa mëshirë. Pavarësisht përpjekjeve të autoriteteve për të zbardhur krimin, targat e automjeteve të përfshira nuk mund të identifikoheshin për shkak të cilësisë së ulët të videos. Pas ngjarjeve të dhunshme, trupi pa jetë i Vjelka Pulido mbeti brenda makinës, ndërsa partneri i saj ishte shtrirë në tokë si viktimë dhunës së tepruar. Vendi i krimit ruhej nga polici bashkiake, ndërsa agjentët e prokurorisë përgjithshme të shtetit Puebla nisën hetimet për të gjetur përgjegjësit e këtij akti.